Ministrja e Punëve të Brendshme Albana Koçiu po raporton ditën e sotme në Komisionin për Çështjet e Brendshme dhe të Mbrojtjes mbi gjendjen e sigurisë publike në vend. Gjatë fjalës së saj, Koçiu deklaroi se Shqipëria është një vend i sigurt dhe se është ulur numri i krimeve të rënda. Shqipëria është vend i sigurt. Ky është përshkrimi që i ka bërë vendit tonë udhërrëfyesi Lonely Planet në faqet e mediave më të njohura ndërkombëtare. Në çdo përditësim zyrtar përsëritet e njëjta fjali: Shqipëria është vend i sigurt. Mjafton t'i referohemi fakteve dhe shifrave. Vendi ynë mirëpriti 12 milion turist, si dhe qytetarë të huaj që hapin biznes apo blin prona këtu. Shqipëria ka dalë nga të gjitha listat e zeza. Kemi rritur ndjeshëm sigurinë, duke arritur 95% zbulueshmëri për veprat penale. Është ulur numri i krimeve të rënda. Në 9 mujorin e parë të këtij viti janë regjistruar 29 vrasje me dashje nga 41 që ishin në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Janë reduktuar gjithashtu edhe aksidentet e rënda me 17% krahasuar me një vit më parë, tha Koçiu në fjalën e saj. Por për çfarë sigurie ka fjalën Koçiu? Mos duhet i kujtoj ministre se në vendin tonë të sigurt, vetëm disa ditë më parë u vran 3 persona brenda një dite, një baba i cili u masakrua me thik në sy të fëmijëve të tij nga një 63 vjeçar në Berat, një kuzhinier i cili u qellua me thik nga kamarieri pasi e bullizonte, apo një 25 vjeçar i cili vrete atin pas sherrit në tavolinën e bukës. Mos duhet i përmendim ministres së brendshme edhe aksidentet me humbje jete apo edhe në të plagosur, të cilat kanë një statistikë të frikshme në vend, ku shumica ndodhin për mungesë sinjalistike dhe sigurie në rrugë. Sot që dele mban fjalën duke treguar me krenari që vendi ynë është i sigurt, duhet i kujtojmë Koçiut se një gjyqtar u vra në mes të sallës në krye të detyrës, pasi në një institucion ku duhet ishte i blinduar nga siguria, mungonin policët të roje.